Për të tretën ditë radhazi në Komisionin e Sterilizimit, vjojnë tensionet dhe debatet mes palëve për shtyrjen e afatit kohor. Përmes kësaj shkrese, antarë të opozitës insistojnë që Kryeministri Edi Rama dhe Vilma Nushi të dëshmojnë në komision, gjë e cila kundërshtohet nga mazhoransa. Kemi kërkuar që të shtyhet afati i Komisionit e Timor. Gjithashtu, ne imbetemi kërkesës që Edi Rama, Kryeministri i vendit, të paraqitet pranë Komisionit të Timor, ne gjykojmë që ai është koka. Ka dhe një problem tjetër pse Kryeministri dhe Vilma Nushi nuk duan të vinë. Do zgjatet afati i koncesionit që kapit edhe 10 vjet. Ju nuk keni ardhur në këtë Komisionin e Timor për të hetuar, por keni ardhur për të shtyr agjendën tuaj politike. Sa si porosit, porosit politike. Surele don, në Surel bëj. Jo në shtetin shqiptar, ta jo në Mirbeqe në Surel, ta vër atë PowerPointin në Surel edhe. Debatet e prodhuara bën që këtë të mërkur ish-ministri Ilir Beqaj, i cili u paraqit sërish me pranga në duar në komision për të dëshmuar, të rrinte në pritje në ambientet e brendshme të kryesisë. Teksa palët e cilësojnë dëshminë e ish-ministrit Kyçe për hetimin, sërish nuk arrin në konsensus për kërkesën e tij paraprake për të realizuar dëshminë me PowerPoint.